Servilizmi arion velje dhe diramës ndaj fuqive të mëdhama konkretisht ndaj shëbave nuk ka kufi, a i sa arrin të nxjerrin studentët shqiptar nga godinat të cilët i kam paguar për të ndenjur me qëllim për të strehuar Afganët. Ndërkohë që në Maqedoninë e Veriut është vendosur që Afganët do të strehohen të gjithë në hotele dhe motele dhe të gjithë shpenzimet do të mbulohen nga qeveria amerikane. Për urrejtje velja ndaj studentëve duket se nuk ka kufi, pasi së fundmi jo vetëm që i nxori ata nga godinat ku ishin strehuar duke i degdisur në godinat të papërshtatshme, por i quan dhe si problemin më të madh të bashkisë. Për 10 veta, do grupohemi në një vend me ato kostot modeste në gusht, ku në fakt tipikisht qyteti studenti është mbyllur. Kështu që përsa kohë që ne po bëjmë sakrificë dhe po rrim në punë në gusht, vetëm për 10 student, atëherë data 10 student do na mirë kuptojnë. Do të deklaronte gjatë ditës së sotme veliaj për të justifikuar se gjoja godinat e studentëve janë marrë penga vetë studentët, pasi në këtë periudhë nuk ka sezon shkollor. Por jo vetëm kaq, ajo që e bën më të turpshëm dhe më brutal sjelljen e veliajt është edhe sulmi që ai bën ndaj mediave dhe portaleve, duke i cilësuar ato si gjoba, pasi Lali është mësuar që portalet e tij ti bëjnë frezë gjatë gjithë kohës, dhe se pasqyrimi i realitetit dhe i shkeljes së të drejtave të qytetarëve të Tiranës dhe studentëve është gjob. Unë e kuptoj që këtu është hapur moda që për çdo gjë shkruaj një portal. Tani, ta kuptoj një herë mirë, po e them këtu, e kam thënë në vende të tjera. Unë gjoba portalesh nuk ha. Gjoba televizionesh nuk ha, gjoba nga mediat nuk ha. Pra nëse mendon dikush që do mbaj presion të diçka që unë besoj që është e ndershme dhe logjikshme, duke çuar nëpër portale anonim të lutem, ky sport nuk është sporti im dhe nuk ma ndjen fare për këtë lloj sporti.